Ministria e Financave parashikon që të ardhurat për frym në vitin 2026 të arrijnë në 991 euro në muaj, në një rritje prej 639 euro krahasuar me këtë vit. Rritja pritet të vijë nga zgjerimi ekonomik prej 4%, ulja e papunësisë në 7% dhe shtimi i pagave. Sipas projektit buxhetit të vitit të 2026, të ardhurat për frym në Shqipëri parashikojnë të arrijnë në 11.899 euro në vit, nga 11.260 euro që janë këtë vit, duke përfshirë një rritje mesatare prej 33 eurosh në ditë për çdo qytetar. Qeveria bazohet në pritshmëri për rritje ekonomike 4%, ulje të papunësisë në 7.6% dhe rritje të pagave, si dhe një shtim të konsumit që do të ndikojë në zgjerimin e aktivitetit ekonomik. Turizmi, i cili jo vetëm rrit numrin e pushuesve, por edhe vlerën e të ardhurave që ata sjellin, pritet të jetë një kontribues kryesor, ndërsa sektori i ndërtimit po regjistron hov në hapjen e kantiereve të rinj dhe rritje çmimesh. Prodhimi i brendshëm bruto planifikohet të rritet me 28.3 miliard euro nga 26.9 miliard euro këtë vit. Megjithatë, borxhi publik do të arrijë në 53.6% të prodhimit kombëtar ose 15.1 miliard euro, që do të thotë se çdo qytetar mbart një borxh mesatar për 6.314 eurosh. Ky buxhet synon të balancojë rritjen ekonomike me nevojën për të menaxhuar borxhin publik, duke mbajtur një ekuilibër mes zhvillimit të qëndrueshmërisë fiskale.